Ky emision mundsohet nga pelenat Violeta. Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës, mirë se erdhët në emisionin ton javor Familja ime. Faleminderit shumë që çdo të shtundet të ndjel, qëndroni pranë neve për shikuar temat që ne përgatisim për ju. Sot do të flasim për një temë pak më të ndihshme se javëve të kaluara që kemi pasur. Është diçka që pa dashje ose me dashje gjatë edukimit të fëmijëve bëjmë diçka gabim dhe ata gabojnë gjatë jetës së tyre duke rënë kështu në ndesh me ligjin. Është fjala për fëmijët të miturit, të cilët me sjelljet e tyre kanë bërë vepra ose diçka të cilët kanë rënë kundërshtim me ligjin për të dënuar apo për të marrë rasti qoftë nga policia, prokuroria apo për të dërguar në qendra korrektuese të cilat mirren me trajtimin e tyre apo edhe me dënimin e caktuar që ata duhet marrin varësisht nga sjellja që kanë bërë. Për të trajtuar këtë temë dhe për të mësuar më shumë se si funksionojnë dhe cilat konsiderohen vepra penale në këtë rast nga fëmijët apo se si trajtohen ata në qendrën korrektuese e shumë çka tjetër, do të mësojmë nga të ftuarit që për sot janë. Heset Loku, drejtori qendrës korrektuese në Lipjan për të mitur dhe femra, Toger Fatmir Limani nga drejtoria e policisë në bashkësi dhe parandalim të krimit nga policia e Kosovës, Donjeta Kelmendi nga koalicioni organizatave për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve dhe Klevi Zvaçari është psikologe nga koalicioni apo KOMF-i të cilin punojnë bashkë me Donjetën dhe ka një ulëmtim të mirë të cilët bëjnë në çdo lëmi ku ka të bëjë me fëmijët. Nuk do të mungojnë natyrisht reportazhet, materialet që përgatisin çdo emision gazetarët Majlinda Llapashtica dhe Agnesa Demaj. Por para se të fillojmë biseden dhe të shohim të gjitha këto reportazhe që kanë përgatitur kolegët tona, fillimisht është koha të ndjekim rubrikën tonë të rregull të këshillave pas moshës 1 vjeçare, por para se të shkojë kjo storje, dua të falenderoj në veçanti butikun Lefon, i cili çdo të shtundet të diel për kujdeset për veshjen e Majlindës, Agnesës dhe Timen. Shkojmë me storjen. Duke u rritur fëmijët, ata bëhen më të interesuar për të bërë më social. Ai tashmë ka 2 vjet e 8 muaj dhe me sa duket ka filluar të mendoj për shokët e lojës dhe po mëson që ato mirësi të vogla si ndarja dhe dhënia e gjërave janë pjesë e shoqërisë. Loja imagjinative gjithashtu merr pjesë në jetën e tij. Shumë fëmijë, sidomos ata pa motra dhe vëllezër, krijojnë shok imagjinor të lojës gjatë moshës 2 vjet e gjys deri në 3 vjet. Ata ofrojnë ngushëllim dhe përgjegjësi për gjërat që fëmiu juaj nuk do t'i kishte bërë, por shumica humbin interesimin për shokët imagjinor nga mosha 6 vjeçare. Tashmë ju keni një ndihmës në shtëpi, edhe pse shpesh ai vet është kaosi. I vogli juaj do të dëshiroj t'ju ndihmojë rreth shtrimit të tryezës, palimit të teshave apo mbledhjes së lodrave. Dhe tani keni mundësinë që t'i mësoni disa shprehi të mira. Mos harroni ta shpërbleni me përqafime dhe të kutura. Tani fëmiu juaj me sa duket ka nevojë vetëm për një dremitje gjatë ditës, apo edhe asnjë. Ju mund t'i ofroni një orar të qetë për pushim të pasditës, edhe nëse nuk fle, mund të jetë pjesë qetësuese e ditës së tij dhe ditës tuaj. Në këtë moshë, ai ka nevojë për ca privatësi dhe kohë për të relaksuar i vetëm gjatë ditës së bujshme. Duke qenë interesuar në dallimet mes vajzave dhe djemve, kjo është pjesë normale e rritjes. Provoni që të mos reagoni të shokuar nëse e gjeni fëmijën tuaj duke bërë zbulime anatomike me një fëmijë tjetër. Bëjeni të ditur të dy fëmijëve që organet gjenitale duhet mbajtur privat dhe argëtojeni me ndonjë aktivitet tjetër. Nathan, what happened?
Jemi kthy pranë studio, kemi parë rubrikën tonë të rregull, ndërsa e paralajmërova që do të flasim për fëmijët të cilët janë në ndesh me ligjin, veprat e të cilëve konsiderohen si jo të ligjshme apo jo në pajtim me ligjin dhe gjithsesi duhet të marrin masa ndaj tyre, se çfarë masa do të marrin institucionet tona, se si duhet të trajtohen dhe qoftën a kanë të drejtat e tyre, si mbrohen e shumë çka tjetër, siç e thash edhe në fillim të emisionit, do të mësojmë nga të ftuarit, të cilët sot i kanë më shumë se tjera herë, janë 4. I paralajmërova edhe më herët, mirë se erdhët në studio. Po fillojmë me juve, me që ju të parë jeni ata të cilët keni kontaktin me këta fëmijë, sapo të lajmëron dikush që ka ndonjë lëvizje jo normale apo të çuditshme apo ndonjë ngacmim mes tyre. Faleminderit për emisionin. Përshëndetje për gjithë. Unë jam Toger Fatmir Limani, në drejtorinë e policisë në bashkësi dhe parandalim të krimit punoj në policinë e Kosovës. Përndryshe, me kënaqësi pranova ftesën e juaj të marr pjesë në këtë emision të trajtojmë një temë e cila vërtet kërkon një trajtim specifik dhe një trajtim shumë serioz. Kur bëhet fjalë për fëmijët në ndeshje me ligjin, vërtet kërkohet një përgjegjësi e gjithëve dhe një angazhim i përkushtuar i gjithëve që të trajtohen në mënyrë të drejtë të gjithë shkelësit eventual në këtë rast fëmijët të moshave të ndryshme, sepse ligji përcakton edhe përgjegjësinë penale për një kategori të fëmijëve, ndërsa për një kategori tjetër në moshën 14 vjeçare nuk ka përgjegjësi penale. Policia e Kosovës këtë problem e trajton me një përkushtim të jashtëzakonshëm, sepse jem njerëz të parë pothuajse kur ndeshmi me fëmijët problematik, me fëmijët që aplikojnë, që janë ndesh me ligji dhe aplikojnë sjellje asociale, dhe për atë veprimet tona nuk janë sikurse me të rriturit, por janë më specifike. Për këtë Policia e Kosovës ka trajtuar zyrtar policor, cilët janë përgjegjës për trajtimin e këtyre fëmijëve, gjithmonë derisa të raportohet për këta fëmijë të prokurori, qendra për punë sociale, që sociologët merren me trajtimin e tyre, pastaj vjen prindi dhe ekspertët e ndryshëm të lamive të ndryshme që trajtojnë sjelljet e tilla të fëmijëve të tilla. Po, duke marrë parasysh që janë fëmijë dhe të paktën thuhet që ata nuk e njohin shumë mirë ligjin dhe nuk dinë në raste të caktuara si të përgjigjen apo si të reagojnë. Në këtë rast, nëse e di, nuk ka të drejtë që një fëmijë të mirret në pyetje më shumë se 2 herë. Këtë rast policia e trajton vetëm si për të njohur atë, për të marrë danat e tij, apo ka edhe kufizime tjera? Ligji kodi penal për të mbitur përcakton mënyrën e marrjes në pyetje intervistimit të miturit, në këtë rast apo dhe fëmijëve, dhe roli policisë në këtë rast është rol specifik, sepse policët intervistojnë fëmijët në prezencën e përfaqësuesve të institucioneve relevante që janë të specializuar të trajtojnë problemet e tilla. Pra po e përmendi edhe një herë qendrën për punë sociale, prindi është i obligueshëm me qenë gjatë intervistimit, gjithsesi prokurori është i njoftuar, sepse ai duhet të jetë i njoftuar dhe është prokuror për të mitur, për trajtimin e delinkuencës të miturve, dhe pastaj vin avokati i viktimës, që patjetër është pjesë e intervistimit. Pra, fëmijët ne provojmë që me një intervistim të vetëm të nxjerrim të gjitha ato që ka nevojë me pas prokurorin në dispozicion për të vazhduar procedurat e mëtutjeshme hetimore. Pra, nuk është, në vërtet, kemi shumë kujdes që fëmijët nuk guxojnë të intervistohen shumë herë, për shkak se është një përgjegjësi penale pastaj. Nga se intervistimet e shpeshta kalojnë në një lloj torture ndaj fëmijëve që Policia e Kosovës ka kujdes jashtëzakonshëm. Menjëherë pas kësaj interviste apo pas kësaj caktohet edhe varësisht prej veprës që kanë bërë, dhe caktohet se sa do të qëndrojnë ata në qendrën korrektuese, të cilët janë në numër të konsiderueshëm në këtë qendër. A trajtohen në mënyrën e duhur në këtë qendër, si janë kushtet aty? Po, përshëndetje. Në emër të qendrës korrektuese në Lipjan. Në qendra korrektuese në Lipjan për të mitur dhe femra merret kryesisht me trajtimin e kategorive që ndodhen në këtë qendër. Do të thotë kemi të miturit të dënuar, të miturit e paraburgosur, edhe të miturit se cilët ju shqiptohet masa institucionale edukuese korrektuese.
Do thotë në kategoritë të mitur janë 3 këto kategori, dhe që nga momenti i pranimit në institucion, edhe deri në momentin e lirimit është obligim edhe qendra korrektuese merret vazhdimisht me riedukimin dhe resocializimin e tyre. Në mënyrë që ata të mitur nga mosha 14 vjeçare dihet që ekziston përgjegjësia penale, pas momentit të lirimit të jenë pjesëtarë të dobishëm shoqërisë, duke u munduar që gjithmonë ta kemi atë efektin edukativ edhe korrektues. Institucioni që ne kemi të miturit, për momentin janë këto kategori që janë të ndonë në objektet veçanta, të miturit me mos edukuese korrektuese janë në një objekt veçantë, ndërsa të miturit e dënuar edhe të miturit e paraburgosur janë në një objekt veçantë. Mirë po, përveç disa aktivitete i kanë të përbashkëta, sidomos shkollimi, që është një aktivitet i përbashkët që organizohet brenda qendrës korrektuese në Lipjan dhe është obligim i Ministrisë së Arsimit që siguron kuadrin arsimor. Ndërsa shërbimi korrektues dhe qendra korrektuese në Lipjan ka obligim të siguron kushtet dhe ambientet e përshtatshme për mbajtjen e procesit mësimor. Përveç procesit mësimor që mbahet i rregullt, duke marrë karakteristikat dhe specifikat dhe çdo të mituri, që fatkeqësisht nga njerë kem probleme me marrjen e dhënave të sakta, se i mituri për shembull ka mbaru klasën e 5 apo 6 të arsimit mesëm tult, apo edhe është në arsimin e mesëm të lartë, mirë për në bashkëpunim me zyrtarë të shërbimit sprovues, familjet edhe nesh si shërbim korrektues i arrim që të sigurojmë dokumentacionin e nevojshëm. Dhe pastaj të miturit e tillë sistemohen në klasë të ndryshme. Kuptohet në kushte specifike për arsimimin e personave që janë në mbajtje, në këtë rast për personave të mitur. Ministria e Arsimit obligohet që ta nxjerrë një udhëzim administrativ, të cilën sa kam unë njohuri është në procedurë të nxjerrjes udhëzimin administrativ për arsimimin e gjithë personave që janë në mbajtje, për institucionet e korrektuese, veçanërisht të miturve që kanë një tretman të veçantë. Ndërsa duke marrë parasysh Donjeta që ju si KOMF, si koalicioni i organizatave për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, jeni shumë hulumtues dhe shikoni në çdo institucion ku ka të bëjë me fëmijët se si trajtohen ata. Si mendon për këtë kategori të fëmijëve, a kanë të drejtat e tyre për mbrojtje dhe reintegrim? Atëherë, lidhur me këtë, fillimisht desha të ceku edhe moshën e përgjegjësisë penale, që në Kosovë sipas kodit penal dhe kodit për drejtësi për të mitur, mosha përgjegjësisë penale tek të miturit është e caktuar në moshën 14 vjeçare, që do të thotë që nën 14 vjeç fëmijët nuk kanë përgjegjësi penale. Një çështje të cilën ne si KOMF kemi shtyer shumë është rëndësia e parandalimit me rastet, parandalimit dhe punës me rastet të cilat janë nën moshën 14 vjeçare. Kjo pse po them është sepse ka shumë raste të cilat edhe nën moshën 14 vjeçare të fëmijëve binë ndesh me ligjin. Dhe është shumë e rëndësishme që të punohet me fëmijët pa përgjegjësi penale në mënyrë që të risocializohen, reintegrohen dhe të vazhdojnë pas stigmë jetën e tyre. Një analizë të cilën ne kemi punuar konkretisht për mbrojtjen e fëmijëve në konflikt me ligjin pa përgjegjësi penale, e cila ka qenë e shtrirë në 3 shtylla kryesore. E para është analizuar ligjet, legjislacioni, janë analizuar ligjet dhe është parë se ka dispozita të mjaftueshme për mbrojtjen e fëmijëve të cilët janë në konflikt me ligjin, ku ka dalur që ka dispozita në disa prej ligjeve, duke përfshirë edhe ligjin për shërbime sociale familjare, ligjin për familjen, ligjin për policinë e tjerë, pra ka dispozita të mjaftueshme. Mirë po që sipas kësaj analize është vlerësuar edhe sa zbatohet ligjet, sa zbatohen ligjet të cilat kanë të bëjnë, ose dispozitat ligjore të cilat kanë të bëjnë mbrojtjen e fëmijëve në konflikt me ligjin, dhe është parë që ngecim ose qalojmë shumë në fushën e parandalimit. Dhe një ndër rekomandimet kryesore në fushën e parandalimit ka qenë që do të punohet më shumë në kuadër të institucioneve arsimore, në kuadër të shkollave, që të krijohen programe për parandalimin e sjelljeve të cilat bijnë qoftë në konflikt me ligjin apo nuk janë në pajtim të qenë me normat shoqërore. Pastaj rekomandim tjetër shumë rëndësishëm ka qenë edhe krijimi i shërbimeve në kuadër të shkollave profesionale, shërbimeve psikologjike, punësimi punëtorëve social, psikologëve, në mënyrë që ata të punojnë me fëmijët në këtë rast për parandalimin e sjelljeve të tilla. Diçka tjetër, domethënë që ka dalë në bazë të kësaj analizës, po flas në moshën 14 vjeçare, është që
fatkeqësisht rastet të cilat janë në konflikt me ligjin në moshën e përgjegjësisë penale, të cilat nuk janë pak, do të thonë ne konsiderojmë që është një numër i madh i rasteve, fatkeqësisht pas kalimit të moshës 14 vjeçare, ato vazhdojnë të trajtohen nga organet e rendit dhe të drejtësisë. Dhe kjo automatikisht ka dhe një përgjigje që puna e cila po bëhet para moshës 14 vjeçare nuk është në nivelin e duhur ose nuk është efikase sa duhet për shkak se rastet po mbesin të hapura për një kohë të gjatë dhe vazhdojnë të trajtohen nga organet e rendit dhe drejtësisë. Shërbimet sociale, qendrat sociale ka një rol shumë të rëndësishëm në menaxhimin e këtyre rasteve dhe ajo që është vërejtur është që shërbimet të cilat ofrohen karshi fëmijëve janë themi shërbime të përgjithshme, nuk ka shërbime të specializuara të veçanta, të cilat do t'ju vishin në ndihmë dhe do të ishin shërbime më të specializuara për mbrojtjen dhe reintegrimin e fëmijëve të cilët janë në konflikt me ligjin. Po, në këtë rast me që e përmeni Donjeta risocializimin apo reintegrimin e këtyre fëmijëve, e tha dhe zotëreset që pastaj pas caktimit të atij dënimi ata lirohen për të vazhduar jetën e tyre normal në vëzhgim, mirë po si duhet i qasim ne si individ, si rreth shoqëror atyre që ata të marrin një tjetër kahje të rindërtimit jetës tyre dhe të mos vazhdojnë të njëjtat hapa që kanë bërë më parë. Do të thonë ti trajtojmë. Po, e kuptoj, në radhë parë duhet kemi dhe parasysh në cilën moshë, sepse nëse mbush moshën 18 vjeç dhe atëherë lirohet, ai është tashmë adult. Pavarësisht kësaj, sigurisht që shoqëria duhet të jetë më pranuese ndaj individëve që caktuar që qoftë fëmijë apo dhe më vonë bien ndesh me ligjin, gabojnë gjatë jetës dhe t'i japi atyre një mundësi dytë duke shmangur këtë stigmatizimin, diskriminimin, pra ato të rikthehen në shoqëri të kenë shanse të barabarta, të ndjen të pranuar dhe të kenë mundësi të rindërtojnë një jetë. Në rastet kur këta të mitur lirohen, si të thuash, për qendrës korrektuese dhe prap janë të mitur, unë dua ta lidh prap me atë që tha Donjeta, që është shumë e rëndësishme të ekzistojnë këto shërbime që janë shumë të specializuara, të orientuara për këtë kategori të fëmijëve dhe që do t'i ndihmonin ata të largoheshin nga kjo mënyrë të jetuari dhe të reintegroheshin me sukses në shoqëri. Gjithmonë parandalimi është më i mirë se sa trajtimi. Ka kosto më të vogël, është e mirë edhe në terma afatgjatë dhe nëse flitet për të ardhmen kuptimin e përgjithshëm të një shteti. Kështu që fokusi sërish duhet mbetet tek mosha deri në 14 vjeç. Në fakt, për fat keq, ajo që tha Donjeta është shumë e vërtet, sepse fëmijët që mbas moshës 14 vjeçare kalojnë në qendrën korrektuese në Lipjan, janë ata të cilët, po më vjen keq ta them, po me cilët puna ka dështuar prej organeve kompetente, qendrës për punë sociale që ka mandatin kryesor, por duke ndërlidhur edhe me institucionet e tjera. Do me thonë, në këtë fazë puna është më e lehtë, nëse ka një koordinim të suksesshëm, kryesisht fokusi në familje, do me thënë duhet të ekzistojnë programe që ta përfshin dhe familjen në sjelljen, si të menaxhojnë sjelljen e të miturve, madje dhe menaxhimi ndjenjave të zemrimit, ndjenjave të ankthit, pra duhet të jenë ndoshta edhe pak më të thelluara, sikurse Donjeta tregoi janë shërbime shumë të përgjithshme. Mund të merret në intervistë familja, fëmia, mund zhvillohet një bisedë, këshillim në mënyrë sporadike, por duhet të jetë një program shumë i detajuar që është i orientuar vetëm për këtë kategori, ku duhet përfshihen gjithë ato aktorët kryesor që janë. Familja është e para, shkolla padyshim duhet të jetë një fokus që edhe nëse fëmia e ka braktisur shkollimin, synim duhet të jetë rikthimi i fëmijës në shkollë, pra kthimi edhe vazhdimi i studimeve të paktën atyre detyrueshme, shkollimit detyruar, dhe organeve tjera, qendrës për punë sociale, shërbimeve tjera që mund të ofrohen në komunitet, qoftë nga organizata apo edhe institucionet ndryshme. Toger Fatmira, mundesh më na tregu pak, e dim që Prishtina ka më shumë banor dhe gjithmonë paraprinë çdo gjë me numër të si për të mirë, si për të keq, është gjithmonë me numër më të madh. Mirë, po ku kemi rastet më të shpeshta të rasteve të tilla ku fëmijët bien ndesh me ligjin, cilat komuna mund të themi që janë më lart në rrezikshmëri të tillë? Apo jemi si baraz?
Zakonisht qendrat urbane janë më të rrezikuara, po flas kushtimisht, po janë fëmijët ku shfaqin dukuritë e tilla sociale. Për shkak të arsyeve të ndryshme, tash unë nuk do të hyj në detale sepse sigurisht do të merr shumë kohë. Megjithatë, qendrat urbane janë vendi ku fëmijët më shumë në numër janë në kundërshtim me ligjin. Specifika e vendeve urbane në krahasim me vendet rurale është e madhe dhe pikrisht kushtet janë më të favorshme, kushtimisht e quaj, që fëmijët binë ndesh me ligjin në vendet urbane. Prishtina si qendër, si kryeqendër e Republikës Kosovës, sigurisht se për ka numri madh i banorëve, për ka frekuenca e madhe, për ka numri madh i nxënësve, për ka numri madh i qerdheve, po edhe rastet e pasgjidhura sociale të shumta janë faktorët që ndikojnë që qendrat urbane të prinë në këtë drejtim. Unë do të isha ndalur pak tek trajtimi i fëmijëve në moshën 14 vjeçare kur binë në ndesh me ligjin ose kur janë në konflikt me ligjin. Realisht policia e Kosovës i ka edhe këto informacione, por trajtimi është pak më ndryshe se sa tek të miturit, sepse në këto raste fëmijët e tillë, të moshës tillë nuk kanë përgjegjësi penale. Mirë po, ne ligjërisht kemi obligim që fëmijët e tillë t'i marrim nën përkujdesje gjithnjë të prindit të qendrës për punë sociale dhe në informacion të shpejt të prokurorit, ku ai udhëheq pastaj me procedurat, për të intervistuar në lidhje me pasojën që ka shkaktu, sepse është shkaktu një vepër penale, ani pse fëmiu nuk ka përgjegjësi penale. Dhe gjithë kjo dokumentacion, gjithë këto intervistime që bëhen nga ekspertet, futën në një folder dhe dërguan deri në prokurori. Pastaj, rasti si i tillë është pasiv, nuk ka ndjekje penale. Ne kemi dhomat e pritjes në 8 qendra të Republikës Kosovës, në 8 regione, ku ekskluzivisht janë dhomat e përgatitura për trajtim të tmiturve, intervistim të tmiturve, gjithmonë po flasë edhe njerë në prezencën e ekspertëve. Pra, është një kujdes i jashtëzakonshëm që fëmijët nuk guxojnë të traumatizohen, pavarësisht prej pasojës që e ka shkaktuar. Ata priten mirë, për kujdesmi mirë për ta, derisa zhvillohen gjitha procedurat ligjore. Funksionimi i trekëndshit pedagogjik ka një rol të jashtëzakonshëm. Vërtet, ne kemi shumë sjellje të fëmijëve që nuk përkojnë në statutin dhe rendin shkollor, që nuk përkojnë në statutin dhe rendin familjar, por që familjet, prindrit, edhe mësust, shkollat, nuk gjejnë një zgjidhje adekuate, sepse mungon, mendimi jam është, mungon komunikimi me institucione tjera relevante, në këtë rast, Qendra për Punë Sociale dhe Departamentin e Arsimit. Departamentet e Arsimit duhet kënë rol më aktiv në këto raste, sidomos me fëmijët për shkak të sjelljeve të tyre e ndërprejnë mësimin ose me vullnetin e tyre ose për shkak se shkolla nganjëherë din t'i shqiptojnë një masë transferit në një shkollë tjetër, apo fatkeqësisht edhe ka pas raste kur ata edhe ju ndërprehet shkollimi komplet. E tash, vërtet, Departamentet e Arsimit Komunal duhet të kenë plane dhe programe që t'i trajtojnë fëmijët e tillë, që ata fëmijë të aftësohen për jetë, të integrohen në shoqëri, jo t'i lihen rrugës. Sepse në momentin kur i lihen rrugës, ndodh ajo që pas moshës 14 vjeçare duhet shkojnë në shtëpi korrektuese, dhe fatkeqësisht ndoshta edhe në tutje nëse vazhdojnë me veprimtari penale të tillë. Vetëm edhe dashta që këtë aktivitet, këtë angazhim të departamenteve, vërtet të ngritet nivelet më të larta, të kenë programe për të trajtuar fëmijët e tillë, sepse nga ta mund të nxjerrësh sportist të mirë, mund të nxjerrësh muzicien të mirë, mund të nxjerrësh artist të mirë. Çdo fëmijë ka një specifike e cila shoqëria ka nevojë për ta. Pikërisht të kjo pjesë dashta me dalë edhe të aktivitetet ditore të cilat mund t'i kenë këta fëmijë në qendrën korrektuese përveç pjesës e edukimit të cilën e përmende, çka tjetër angazhohen ata për të kaluar dhe për të harruar atë që kanë bërë? Paraprakisht duke u pajtuar me mendimet e kolegëve që shoqëria duhet punoj më shumë në parandalimin e rasteve të cilët vinë deri te shqiptimi masave institucionale ose dënimeve tjera.
do thotë që ka nevojë jashtëzakonisht të madhe në këtë drejtim. Pajtohem plotësisht me mendimet e kolegëve. Në qendrën korrektuese në Lipjan, përveç shkollimit, ne atje kemi edhe aftësime profesionale që organizohen për të miturët, në fushat caktuar varësisht prej mundësive që kemi. Dhe për momentin konsiderojmë që kemi mjaft hapësira të konsiderueshme që të miturit të kryejnë disa aftësime profesionale në fushat caktuara. Për shembull, kemi mundësinë e aftësimit profesional në informatik. Kemi një kabinet informatikës që fal donacionin nga UNICEF-i, jashtëzakonisht komplet. Kemi instruktorin profesional. Kemi instruktor profesional dhe mundësitë e trajnimit në hidroinstalim, elektroinstalim edhe murator. Në këto 4 fushat, miturit kanë mundësi të kryejnë aftësime profesionale dhe në fund certifikohen nga Ministria e Punës dhe Mërqësisë Sociale, certifikatat të cilat pastaj janë valide dhe të barasvlershme me gjitha certifikatat që shohen jashtë këtyre institucioneve. Të miturit që i kryejnë me sukses shumë mirë këto trajnime e kanë edhe mundësinë të them kushtimisht e kryerjes edhe praktikës profesionale brenda. Për arsye se ata mund pastaj në bashkëpunim me instruktorët të kryejnë edhe na ndihmojnë si institucion në remetimet e tilla. Për shembull, defektet elektrike, defektet e ujit apo diçka të tillë, kështu që ata janë jashtëzakonisht dobishëm në këtë drejtim. A nuk kupton kjo që ka më shumë fëmijë meshkuj në këtë pjesë, sepse profesionet shumë janë mashkullore? Po, nëse i referohemi statistikave, në qendrën korrektuese në Lipjan, për momentin janë 54 të mitur, dhe prej tyre 3 janë femra. Vetëm 3 janë femra, ndërsa 51 janë meshkuj. Dhe aftësimi profesional i tyre, do të thonë, ne i shfrytëzojmë për praktikë profesionale, për angazhim punë. Përveç kësaj, ata kanë edhe aktivitete tjera, kanë aktivitetet rekreative, sportive, kulturore, i kanë ambientet e përshtatshme për zhvillimin e gjitha këtyre aktiviteteve, organizohen gara mes grupeve të ndryshme në sporte të ndryshme, kanë bibliotekën që është jashtëzakonisht e pajisur me literaturë, dhe interesimi i tyre relativisht është i mirë. Nuk mund të them që ka interesim të shumë të madh, po relativisht është i mirë, kështu që janë frekuentues të rregullt në bibliotekës, i marrin librat, i lexojnë, i kthehen edhe kështu me radhë. Për të parë gjithë këto aktivitete që po i përmend, Majlinda ju ka vizituar në qendër, mund na po ndoshta për shikuesit që nuk kanë qenë asnjëherë. Para se Majlinda ta jep mendimin e vet, ndoshta edhe diçka ta përfundoj këtë. Përveç këtyre aktiviteteve që janë, atje kemi një program holandez, Agencioni i Kujdesit holandez, jemi që 3 vite në bashkëpunim me këtë program, që merret me temat e menaxhimit të zemërimit të këmiturit. Holandezët kanë trajnuar një ekip tonin prej 15 anëtarëve të stafit, e kemi trajnuar në trajnime të rregullta, dhe ata tash anëtarët e stafit mbajnë trajnime me të mitur. Një trajnim i tillë me të mitur zgjat 14 javë, edhe atje mundësia maksimale e shkumjes në grupit të mitur në këtë trajnim është 6 mitur. Pas çdo përfundimit një grupi, vjen grupi tjetër me radhë, kështu që ne në mënyrë të vazhdueshme e përcjellim këtë trajnim dhe ka dhënë efekte jashtëzakonisht mira. Ky program do të vazhdon sipas programit holandez edhe vitin e ardhshëm, megjithëse do të përfundon këtë vit. Mirë, për do të vazhdojnë edhe një vit. Ka qenë një performancë jashtëzakonisht e mirë e jona. Ministria e Drejtësisë së Holandës ka bën një vlerësim të punës tonë për këto 3 vite dhe ka preferuar që ky program duhet të vazhdojnë. Ndoshta do të jetë një mendim që ky program të vazhdojnë edhe në institucione të tjera korrektuese me të mitur. Pastaj kemi Caritas Kosovën, cila vazhdimisht na ka përkrahur në aktivitete sportive me të mitur, kemi organizuar edhe gara sportive me të miturit nga jashtë, miturit vullnetar që ka Caritas Kosova, na ka ndihmuar me rekuizita sportive, Caritas Kosova dhe aktivitete tjera, e kemi një të mitur që për momentin ndodhet në qendrën korrektuese në Lipjan që merret me pikturim, dhe fal donacionit që ka dhënë Caritas Kosova, ai ka bën një numër të jashtëzakonisht pikturave. Kemi pas edhe një ekspozit të pikturave të tij në vitin e kaluar, kështu që ka aktivitete të mjaftueshme në këtë drejtim. Që ata të marrin një drejtim tjetër. Këto aktivitete ne kemi vizituar qendrën korrektuese në Lipjan, ku për me pa të gjitha këto aktivitete që i përmendi zotri Hasas vizualisht për publikun e shohim në storje. Mungesa kujdesi prindror, familjet me raportet e çrregulluara. Kushtet e rënda sociale janë këto vetëm disa nga arsyet kryesore që fëmijët bien ndesh me ligjin.
Fëmijët e moshës mbi 14 vjeç, të cilët kanë kryer vepra penale, janë të burgosur brenda qendrës korrektuese në Lipjan. Aty ku ata mund të vazhdojnë edhe shkollimin dhe të aftësohen në fusha të ndryshme profesionale gjatë vuajtjes së dënimit. Aktivitetet e tyre brenda qendrës korrektuese fillojnë qysh nga ora 7, ku rregulli vlen për të gjithë. Në orën 7 është zgjimi, pas zgjimit është në 7:30 fillon mëngjesi. Mas mëngjesit fillojnë aktivitetet shkollore, do të thënë është prej orës 8 deri ora 11:30 është shkolla. Mas shkollimit i kanë atë aktivitet shëtitin rekreativitetin. Mas rekreativitetit prapa është dreka. Mas drekës mas në fillojnë me programe tjera që i patë edhe ju. Është programi EKYP, një prej programave cilë tash është funksionu që 2 vite. Që gjithmonë nëse na kemi mendimet gabume, çka mendojmë atë? Nëse kemi mendimet gabume. Programi është mbështetur në teorinë social-kognitive, ka karakter edhe ky, ka karakter edukativ. Do të thënë është grup terapi, nëpërmes grupit mundru mendimi të fëmijët. Zakonisht numri i madh i fëmijëve që vinë këtu, mos tham gjithë, përjashtimisht kanë mendimet gabume, do të thënë mendimet e gabume sjellën deri te veprimet e gabume. Aftësimi i tyre në fusha profesionale shpërblehet edhe me certifikata. Këtu duhet aftësimi profesional për 3 lëndë. Është instalimet elektrike, u instalus edhe ndërtimtari. Po në këtë rast po flas veç për instalimet elektrike. Këtu afërsisht trajnimi zgjat dikon 3 muaj. Këtu mësohen për prej fillimit që është duhet instalim për një objekt, për një shtëpi banimi. Motivimi tyne kryesor është, kur të vinë këto, domosdoshmë javë kemi voglu tensionin prej 380 në 12 vallë, për arsye të sigurisë, për arsye të frikës që me pas pak ma lehtë mos me pas probleme me pas tension. Trajnimet të na zgjasin dikun prej 2 muaj gjysmë deri në 3, varet sa mrina me çat plan program që e kemi. Një mundësi e mirë është edhe për femrat, ku ato me mund dhe përkushtim mund të certifikohen në rroba qepsi e floktari. Kryjnë trajnimi gjatë 6 muaj, po certifikatat merren prej qendrës për aftësime profesionale jashtë, nuk figuron burgu fare, po e marrin sikurse me këtu jashtë, për arsye se to dalin deri mund punësohen, mund edhe nuk kemi dëshirë me figuru puna që e marrin në punë. Këto aftësohen, ajo që është interesume, mandej vazhdojnë punën edhe jashtë, në gjendjen e punu gjitha, i mësojnë gjonat elementare, që patohet. E njëri nga të dënuarit, përveç aktiviteteve kohën tjetër, e kalon duke pikturuar. Prej që kam morë këtu, kam fillu më spane me lapsa tjeshtë në marrë për shpisë. Po mas një vizitet që këtu që ka ardhë Karitasi, edhe mendimin e familjes, kam fillu me bo piktura ma shumë. Motivimin këtu kam marrë parasysh rrethona këtu që është ambienti i mbyllur, edhe njëtë ndryshe prej natyrës jashtë. Kam fillu me bo piktura që i takojnë mungesës, familjes, rrethit shoqërisë, gjithçka që të rrethon.
Jemi këthy pramë storje, kemi parë paka shumë të gjitha aktivitetet të cilat i përmendje dhe zotri Eset pak më herët studio, kemi parë nga reportajë Majlindës dhe Artanit, ndërsa pak më herët e përmendje zotri Eset që këto aktivitete apo këto profesionet të cilat ata mund të zbulojnë, ato pasionet të cilat nuk i kanë ditur që i kanë, i zbulojnë dhe i kanë si aktive gjatë atyre ditëve të denimit aty në qendrën korrektuese, mund të vazhdojnë pastaj edhe në jetën e përditshme pas daljes apo pas lirimit nga dënimi. A është paktën kjo një diçka e mirë që ata mund të përfitojnë dhe të përmirësojnë këtë karakterin e tyre, nëse mund ta quaj arogancë, se të paktën kështu konsiderohen momentin që bëjnë diçka ndesh me ligjin. Nga ana psikologjike. Kjo është obligim, për shkak se bazuar në Konventën e Drejtave të Fëmijëve, Kushtetut, gjitha ligjet e Kosovës, është përgjegjësi e triturve që të garantojnë zhvillim dhe mirëqenie të fëmijëve, duke nisë prej 0 deri në 18 vjeç. Me kushtetut, domethënë fëmijë konsiderohet nga 0 deri në 18 vjeç. Madje unë në këtë kontekst, duke bërë pak atë avokatin e djallit, do thosha që kjo është shumë pak. Do me thënë, akoma më shumë duhet të ofrohen alternativa. Shkollimi është shumë i rëndësishëm, por ne dim që jo se cili individ do të përfundoj ndoshta universitetin, apo do të përfundoj studimet master, doktoraturën e kështu me radhë. Rëndësishme është që ne të ofrojmë alternativa, ku këta të mitur të munden të gjejnë veten, të munden të zbulojnë një pasion të tyre, të mos ndihen të obliguar, nëse një aktivitet është i mërzitshëm, është pak jashtë atyre pritshmërive të tyre apo dëshirave që ato kanë, sigurisht edhe motivimi do të jetë më i ulët dhe suksesi që do të demonstrojnë pastaj manifestojnë këta fëmijë, qoftë në shkollim apo diku tjetër, do të jetë më i ulët. Për këtë arsye, duke nisur prej shkollës, që padyshim është e para, duke nisur prej shkollës, duhet të ofrojnë alternativat ku këta të mitur të kenë mundësi të zgjedhin, pra cilin lloj shkollimi, domethënë shkencat natyrore, shkencat shoqërore, sepse nëse ti obligon që ai të shkojë dhe të qëndrojë të ndjeki shkollën e mesme për shkencat e natyrës, ndërkohë që nuk është prirje e tij. Sigurisht që për atë gjithë procesi mësimor është i mërzitshëm, nuk ka vëmendje. Momentin që nuk ka vëmendje, ai ato 2-3 orë do bëj diçka. Pra do të shkëmbej një bisedë me një shok apo shoqe të klasës, atëherë ndoshta ai gjithë procesi mësimor edhe për grupin tjetër mund të cënohet deri diku. Është shumë e rëndësishme që të ofrojnë alternativa dhe në sistemin arsimor, në qendrën korrektuese, por edhe me këto kurset e tjera jashtë të aftësimit profesional, ku unë do kisha thënë që fakti që janë vetëm 3 vajza është shumë, për të thënë që duhet kemi patjetër edhe disa kurse që janë pak më të favorshme për vajzat. Sigurisht që edhe një nëse është, por edhe nëse nuk ka, ato duhet t'jenë aty. Sepse ne nuk mund t'a dim kur mund vi një mitur që është vajzë, atëherë ase automatikisht moment duhet t'i ofrohet një alternativë për t'kaluar. Nëse s'ka bërë është robashëtësia. Po, nëse mund plotësoj. Ose për flokët, disa profesionet për ta hedhur në tregun e punës në një të nesërme. Jo qëllimisht e anashkalova këta, është e vërtet ajo. Më në 30 miturat që janë për momentin, e kanë mundësin e trajnimit profesional në lëmin e floktaris për momentin, edhe në lëmin e robeshepsis, falë thash Karitas Kosovës që përna më mbështet vazhdimisht edhe me repromaterial, edhe me makina, edhe me instruktor profesional, edhe interesimi i tyre është i kënaqshëm, më dhëmë për këto profesion. Kjo është paktën sepse kur si dihet ndoshta arritet edhe numri i tyre, ose shpresoj që të zvoglohet i të gjithë vetë. Donjeta, është e mjaftueshme kjo për këta fëmijë, për drejtat tyre? Para se dalte pyetja, deshta ta ceki që jo të gjithë fëmijët të cilët janë bin konflikt me ligjin, shkojnë në qendrën korrektuese në Lipjan, se ndoshta mos keq kuptohet kjo. Një numër i konsiderueshëm ose një numër shumë i madh se sa fëmijët të cilët shkojnë në qendrën korrektuese në Lipjan, ju shqiptohen masat alternative ose masat e diversitetit, të cilat masa mbikëqyrën nga shërbimi sprovues i Kosovës dhe janë masat të cilat të zbatohen jashtë qendrës korrektuese në Lipjan. Ne gjithmonë jemi pro masave alternative
diversitetit për të miturit, sepse konsiderohet që janë shumë të mira edhe për zhvillimin dhe për edukimin e të miturve. Masa të tilla janë për shembull mbikëqyrje e shtuar nga ana e prindit, mbikëqyrje e shtuar nga ana e organit kujdestarisë, në këtë rast qendrës punë sociale, vijimi i rregullt i shkollës, punë dobi të përgjithshme, punë në komunitet. Pra gjitha këto janë masa alternative të diversitetit, të cilat ju shqiptohen të miturve. Dhe ndoshta qendra korrektuese e Lipjanit është ajo e fundit, mos të quaj tash më e keqja, por që ne urojmë që sa më pak raste të shkojnë në qendrën korrektuese në Lipjan. Për atë se sa janë të mjaftueshme aktivitetet ose gjitha ato të cilat ofrohen në kuadër të qendrës korrektuese në Lipjan, mu më pëlqeu shumë atë që e tha drejtori që ne ofrojmë ato të cilat i kemi sipas mundësive. Do të thonë kjo është një diçka shumë e vërtetë. Shërbimet psikologjike, puna sociale në kuadër të qendrës korrektuese në Lipjan prapë është shumë e rëndësishme. Dhe ne kemi informacionet që ka pak të punësuar në kuadër të qendrës korrektuese në Lipjan, të cilët punojnë me anën psikologjike dhe anën sociale. Nëse nuk gaboj është një psikolog dhe një punëtor social, që në raport me të miturit normalisht që nuk është e mjaftueshme dhe kjo është një diçka shumë e rëndësishme. Pastaj muaj më parë ne i dim që ka pasur probleme edhe në procesin e arsimit. Do të thonë ka filluar me vonesë procesi i arsimit në qendrën korrektuese në Lipjan dhe kjo as pak me fajin e qendrës korrektuese. Do të thonë kjo është një diçka që ka qenë edhe në media, po për shkak të jo planifikime ndoshta të mira ose planifikimeve të mira ose një organizimit të procesit mësimor në këtë rast nga Ministria e Arsimit, e cila është institucioni kompetent kryesor i cili duhet të sigurojë edhe arsimin e personave të cilët janë në qendra të quajmë të mbyllura ose qendra edukuese. Kështu që ka vështirësi dhe sigurisht që mund të bëhet edhe më shumë, përmirësime më shumë, po që pecekja që ofrohen ato të cilat janë sipas mundësive dhe normalisht që ka punë dhe mund të bëhet edhe shumë më shumë. Po derisa të bëhen mundësit më të mëdha për të parë qendra të tjera, po duhet me ndërhy, kemi qendra të tjera në botë që kanë mundësi shumë më të mëdha, ofrohen kushte shumë më të mëdha dhe kanë një funksionim shumë ndryshe. Derisa një fëmijë arrin deri aty ku i caktohet dënimi në një qendër korrektuese, më e mira që mund të bëhet për të është motivimi për me gjetë veten, si dhe me u angazhu sa më shumë në lëmit të ndryshme. Ne kemi sjellë disa prej qendrave më të mira korrektuese, të cilat kanë aktivitete të shumta, si dhe prej cilave fëmijët kanë dalë me profesione të quajmë të ndryshme. I shohim. Shpesh, dënimet janë të nevojshme në situata të ndryshme. Fshehja lodrës së preferuar, anulimi i ndonjë udhimi, mos gatimi ushqimit të preferuar e shumë gjëra tjera mund të jenë dënim i madh për fëmijët. Por, disa e kuptojnë gabimin, e të tjerët jo, dhe masa në dëshkimit rritet. Disa prej tyre edhe kur të rriten janë më të llastuar dhe nuk kanë frikë të bëjnë gjëra jo të lehtëshme. Për këtë arsye, janë qendrat korrektuese ku fëmijët të cilët e thejnë ligjin do shkohen të qëndrojnë për një kohë të saktuar. JVA Full Battle ngjan më shumë në një konvikt se sa në një qendër korrektuese. Secili fëmijë që hyn ka dhomën e tij personale ku është i lirë ta rregullojë si të dojë ai, që të ndihet më i relaksuar. Ajo çka duhet bërë është vijimi i rregullt i orëve mësimore, e pjesën tjetër të ditës e kanë të lirë. Një ndërtesë shumë moderne e cila dhe përshtypjen e një kompanie të madhe, është kjo Justice Center LIGJIN, qendra korrektuese në Austri. Këta kanë për qëllim që fëmijët që futen për të trajtuar në këtë vend duhet të dalin të diplomuar në fusha të ndryshme. Sollentuna Prison në Suedi është një qendër ku ofrohen trajnime grupore. Ideja e këtij vendi është socializimi, arsye kjo pse ju ofrohen të gjitha kushtet për gatim, organizimit të ndejave e aktivitete sportive luksoze. Çdo javë grupet ndërrohen, kështu që fëmijët të cilët janë brenda mësojnë aftësitë e shoqërisë së re. Bastoj Prison në Norvegji është një vend i cili më shumë gjan në një hotel luksoz sesa në një qendër korrektuese.
I vendosur në një ishull të Oslo Fjord, të gjithë personat që janë aty janë të vendosur në për disa shtëpi të vogla ku I kanë të gjitha kushtet e plotësuara. Ndërkohë ata kanë një trajnim rreth 8 orë I cili ka karakter edukativ. Halden Prison gjithashtu gjendet në Norvegji dhe është një vend I cili ofron aktivitete të shumta. Krahas shkollës, rëndësi të veçantë në këtë vend I jepet sportit, sepse sipas tyre, ky është një aktivitet që të bën më strikt dhe më social, duke mos munguar edhe benefitet si shetitjet e vizitat në shtëpi. Kjo është njëra prej qendrave korrektuese më të mira. Jemi këthy prapë studio, kemi parë dhe disa prej qendrave më të mira, e tha Donjeta pak më herët një pjesë që është shumë e ndihshme përveç këtyre aktiviteteve që sipas mundësive t'juaja janë të paktën të mjaftueshme në atë çka mund të ofroni, ndërsa kjo pjesa tek psikologët dhe shërbime tjera sociale, siç duket është një numër shumë I vogël. Po, është vërtet ne përveç atyre shërbimeve tjera, ofrojmë edhe shërbimet shëndetësore dhe shërbimet psikologjike. Por domthonë qëndron e vërteta se kemi një psikolog, kemi 2 punëtor social, që duhet të ketë numër më të madh edhe të psikologëve edhe të punëtorëve social. Kërkesat janë të vazhdueshme, mirë po mundësitë buxhetore janë tilla të kufizimit të numrit të stafit, po e mira që është në prag lidhur me qendrën korrektuese për të mitur në Lipjan, është se me financimin e Bashkimit Evropian dhe me ndihmën dhe përkrajen edhe financiare sado simbolike të Ministrisë Drejtësisë dhe Shërbimit Korrektues, tani vetë është në përfundim e sipër qendra për ekzekutimin ose për vujtjen e masës, mos më quaj vujtje, por ekzekutimin e masës institucionale edukuese korrektuese. Shpresojmë që ai institucion ku do të kalojnë të gjithë të miturit që kanë shqiptuar masën edukuese korrektuese të plotëson gjitha nevojat e tyre, duke përfshirë numrin më të madh të psikologëve, punëtorëve social, edukatorëve dhe stafi korrektues ndoshta duhet jetë simbolik. Edhe sigurisht që aktivitetet e tyre pastaj ata do të kenë një status ndoshta plotësisht të lirë ose plotësisht të hapur dhe sigurisht që do të jenë trajtuar shumë më mirë se sa tani kur janë 3 kategoritë brenda një institucioni. Ne jemi në bashkëpunim me UNICEF-in të hartu plan programet dhe shpresoj që do të jemi të gatshëm gjatë kësaj vere ta starton objekti për trajtimin e të miturve të kësaj kategorie. Po, kjo të paktën është një lem, edhe unë shpresoj që mos të keni asnjë të mitur aty në atë qendër, edhe të rrini gjithë ditën të keni pushem kështu. Jemi në fund fare dhe kemi zgjatë emisionin më shumë se që duhet. Për fund, për gjitha ata prindë që po na shikojnë dhe janë shqetësuar nëse ka një fëmijë pak më hiperaktiv, çka në fakt konsiderohet në këtë rast thyrje e ligjit? Çka duhet bëjë një fëmijë që të ketë një intervenim të tillë? Paraprakisht po pajtohem me kolegun dhe uroj që të përfundoj ky projekt dhe të jetë I suksesshëm drejtori shtëpisë edukuese korrektuese, sepse vërtet ka nevojë që të miturit të trajtohen pak më ndryshe se sa që janë trajtuar deri më tani. Sa I përket pyetjes juaj, si të dallojmë fëmijët që janë hiperaktiv dhe kur ata bien ndesh me ligjin ose janë konflikt me ligjin. Cilat vepra që mund të konsiderohen? Veprimet ligji parashef asisoj, veprimet e individit që shkaktojnë pasojë, dhe pasoja mund të jetë prej asaj më të lehtës deri në më të rëndën, janë veprime që janë në kundërshtim me ligjin. Tani nëse kthehemi te familja ka statusin e vet dhe ka rregullat e veta brenda familjes. Mirë po, thyrja atyre rregullave brenda familjes dhe mos shkaktimi ndonjë pasoje që duhet të trajtohet pastaj përmes procedurave të hetimit nuk do të thotë se është vepër penale. Shkolla ka statutin e vetë, sjelljet brenda shkollës dhe duke respektu statutin, vërtet duke mos e respektu statutin, janë shkelje procedurale, janë shkelje të statutit, por në momenti ku shkaktohet pasoja, ndaj nxënësit tjetër, ndaj individi tjetër, qofshin ato lëndime, qofshin ato edhe vjedhje të ndryshme që paraqes sipas ligjit penal mund të trajtohen dhe të ndiqen nga hetuesia, atëherë sigurisht janë veprime penale. Pavarësisht se fëmijët janë në moshë 14 vjeçare apo mund të jenë mbi moshë 14 vjeçare deri në moshën 18 vjeçare. Pra, gjithmonë bazuar në ligj, veprimet klasifikohen penale, të përgjithshme penale apo janë në kundërshtim me një statut I cili nuk paraqet ndonjë vepër penale.
para se me mbyllë emisionin, po du me nda me shikus një statistikë që unë gjithmonë bazonat e statistikat dhe ullumtimet që bëni ju si KOMF në bashkëpunim me gjitha burimet që i keni me institucione tjera, ku thuhet që gjatë vitit 2014 janë rreth 700 fëmijë nën moshën 14 vjeçare me sjellje apo veprimet e tyre që kanë rënë ndesh me ligjin. Kurse deri në tetor vitit 2015 sjelljet e tilla kanë kryer rreth 400 fëmijë. Është një numër i madh i fëmijëve, ndërsa edhe Togiri na ka sjell një tjetër listë ku thuhet që Prishtina paraprin, gjithsesi e thamë edhe më herët në emision, që janë 285 raste të tilla deri në muajin shkurt të vitit 2016, do të thonë janë në pyetje 2 muaj, apo janë në shkurt të vitit 2016. Prizren 48 raste, Pej 55 raste, Gjilan 65 raste, Mitrovica Jugu 18 raste, Gjakova 27 raste, Ferizaj 68 raste dhe Mitrovica Veriut 1 rast, ose të paktën që nuk është sakt, po. E di që ka shumë çka për të shtuar rreth kësaj teme. Unë ju falenderoj në veçanti të gjithëve, sidomos edhe juve Donjetë që na mani të informuar dhe na motivoni për të prekur tema të tilla të ndihshme, sepse nuk e kemi pasur në agjendën tonë, por fal iniciativës që kemi parë tek ju e kemi bërë. Faleminderit që të gjithëve për kohën. Unë shpresoj që ky numër i fëmijëve të bie dhe të kemi tema më pozitive për të trajtuar. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve me që keni qëndruar gjatë gjithë kohës me emisionin Familja Ime. Ne do të shihemi në emisione tjera me mysafirë të tjerë deri në takimin tonë të ardhshëm. Ju mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta.